Fatkeqësisht, tre qytetarë nuk e kanë fituar betejën me COVID-19. Një 77 vjeçare dhe një 83 vjeçare nga Tirana. Me sëmundje bashkëshoqëruese, si dhe një 68 vjeçar nga Hasi, pas sëmundje të tjera. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllime familjarëve. Ndërkohë vijon të ketë shtrime të reja në të dy spitalet COVID, ku aktualisht janë të shtruar 126 pacient, nga të cilët 22 janë në terapi intensive dhe 12 pacient janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 477 testime, nga të cilët janë konfirmuar si COVID pozitiv 108 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 49 raste në Tiranë, nga 11 raste në Durrës dhe Kavaj, 9 raste në Fier, 7 në Shkodër, nga 3 raste në Kruj, Kurbin, Tropoj, Berat, Mallakastër, 2 raste në Beqin, nga 1 rast në Vlorë, Korçë, Tepelen dhe Shijak. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 60 qytetarë, duke çuar numrin total të të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 2523. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i rikujton të gjithë qytetarëve domosdoshmërinë për të zbatuar rregullat, për vendosjen e maskës, ruajtjen e distancimit fizik dhe ruajtjen e higjienës personale dhe kolektive. Shmangni çdo lloj grumbullimi, pasi janë rrezik për përhapjen e infeksionit. Nëse dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 apo keni shenja të sëmundjes, ju lutem telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127. Gjithashtu, telefononi në linjën e gjelbër 0800 2020 për të lidhur me mjekun tuaj të familjes, të cilët ndjekin të prekurit me SARS-CoV-2 dhe kontaktet e tyre.